Përshëndetje, unë jam Egi, menaxher e brendit KTV për The Oren Group. A ju pëlqejnë linjat e pastra? Nëse po, do të dashuroni Kaldewei Flocoin Zero. Kjo pilet është dizajn minimalist që do t'i thot lamtumirë kanalizimeve voluminoze në zonën e dushit. Po çfarë bën Flocoin Zero kaq të veçantë? Ja 5 arsyet që do t'ju bindin. Pastrimi lehtë, me mekanizmin click and clean, pastrimi nuk ka qenë kurrë më i thjeshtë. Pozicionim fleksibël. Vendoseni ku të doni, në mur ose në qendër të dushit, për liri maksimale në dizajn. Montimi thjesht dhe i rehatshëm, vetëm 6 cm thellësi, kundër aromave dhe me mbyllje të sigurt që izolon edhe zhurmat e ujit. Ngjyra elegante. Zgjidhni mes 5 ngjyrave të sofistikuara që përshtaten me çdo stil tualeti. Material unik, çelik inox, që është jo vetëm funksional, por edhe estetik dhe i qëndrueshëm. Kaldewei Flocoin Zero bashkon arkitekturën moderne me teknologjinë inovative për ata që kërkojnë estetikën dhe funksionalitetin në tualetin e tyre. A jeni gati për një epokë të re në dush?